Sot do njerës thojnë, valla, kisha ardhë me u falë, mu ka mush menja që është mirë me u falë, mirë po, qka thojnë njerëzit? I kom bo 60 vjetë, s'kom lonë këto pa bo, s'kom lonë këto pa bo, kom qenë kështu, e tash, është problem me mendu ti, edhe është problem me e pas gajle, qka thojnë njerëzit? Pse nuk ndalesh njëherë edhe me thonë, tash unë juve po i thëmë, po i thëmë dikuj tjetër, që s'është këtu me indizhu këto fjalë? Pse nuk ndalesh njëherë me thonë çka thot Allahu? Sigur ta këshim pas brengë çka thot Allahu, nuk e këshim pas gajle më kur çka thojnë njerëzit, edhe fundja njerëzit kur gjo nuk thojnë. Njerëzit e mirë, kur e shojnë dikon se po kthehet në rrugën e mbarë, vetëm e përshëndesin, vetëm e urojnë, vetëm gëzohen, për arsye se jeta, dunjaja, bota, kretë krijesat, kretë gjallesat, kanë hajrë prej ati i cili kthehet edhe udhëzohet në rrugën e Allahut fuqiplotë.